Më shumë se 1000 vizitor kanë qenë gjatë një jave në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar dhe në Muzeun e Arsimit në Korçë. Bëhet fjalë kryesisht për turistë të huaj, por nuk kanë munguar edhe shqiptarët e Kosovës dhe ata të Maqedonisë së Veriut. Këtë javë është çelur edhe sezoni i ri turistik për muzeumet e Korçës, ku për të shërbyer sa më mirë vizitorëve, ato do të jenë të hapura çdo ditë nga ora 9 deri në 19:00. Mund të themi me plot gojë që vizitueshmëria është rritur ndjeshëm, madje me fillimin e sezonit turistik, i cili për si vjet është zgjatur dhe në kohë, duke filluar që ditën e hënë, muzeet janë të hapur nga ora 9 e mëngjesit deri në 7 të darkës çdo ditë dhe ka mirëpritur një numër të konsiderueshëm vizitorësh. Flasim për Muzeun e Arsimit, i cili vetëm javën e parë të majit ka mirëpritur rreth 300 vizitorë, ndërsa Muzeu i Artit Mesjetar ka mirëpritur mbi 700 vizitorë. Kështu që është një numër, një fillim mjaft i mbar dhe shpresojmë që ky numër të rritet edhe në vazhdim. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar, por edhe Muzeu i Arsimit në Korçë, përmbajnë vlera të mëdha dhe objekte mjaft interesante për turistët vendas dhe të huaj. Në të dyja këto muzeume janë të shpeshta rastet kur turistët rikthehen për të i vizituar përsëri.